Renqi, kolegu im thot përse hetimi ka dështuar. Ne nuk më vëm dot të... Më lejoni zonja... Po, pa tjetër, po, duat të marë, nisur edhe nga video, sepse duhet të jemi... Së pari duhet të bëj një korrigjim të vogël, sepse ngjarja e rrëmbimit të Enver Stafukës është datës 08.02.2016. Po, e bëm një saktësim. Ndërsa... Po, e bëmë video saksim në lidhje me orarin. Video e transmitot me datën 09. Po, që në fillim, unë e saksova, zoti Prenqi, ka një mos përputhje po, jo, të datës. Se kam fiksuar, unë po e fiksova të transmitim. Po, 08. Êshtë 08 në gjarja, ndërsa video thot 09. Pra, që ka të thot që me dashje, pa dashje, janë të regjistruar kamrat ndryshe, gabim, kanë transmituar me vones, po... Dhe manë kemi të bëjmë një ngërç në pikpamje të regjistrimit të kamerës. Së dyti, pavarësisht se ju jeni investuar në hetimin gazetaresk të kësaj ngjarje, ky fenomen është shumë i rëndë në Shqipëri dhe sapo vitet vinë dhe ikin dhe ky fenomen i marrjes peng të njerëzve, zhdukjes, po bëhet masiv. Zoti Prenqi, pa shkuar tek zhdukjet, sepse kam statistika, kam raste plot që kemi trajtuar, i kemi ndarë të tjera me radhë. Dakor. Nisur nga ajo çfarë shikoni ju në video, sa aty duhet të ndalem. Bëhet fjalë për Enver Stafukën i rrëmbyer në pranim dhe në shikimin, vështrimin e miqve të tij, të cilët janë të gjithë me rekorde kriminale. Edhe nga opinioni publik. Dhe dua të shikoj ju si ish oficer policie, si një nga dikuzit më të lartë policisë. Edhe nga opinioni publik. Po, këtë dua të kuptoj. Pra si e shikoni, si e lexoni ju këtë video? Edhe nga opinioni publik, por edhe nga mediat, po edhe nga policia, dihet që Enver Stafuka ishte i përkiste botës së krimit, ishte i evidentuar, ishte një kontingent për disa lloje krimesh, midis të tjerave edhe për krimin ndaj jetës personit. Në këto kushte bashkohem me zotin Hoxha, por vetëm du të them që është shumë e rëndësishme motivi përse është rëmbyer Stafuka, qëfar fshihet prapa këti rëmbimi, sa dinte dhe qëfar dinte Stafuka, dhe qëfar kishte bërë dhe qëfar s'kishte bërë, qofte dhe për të shmangur në një ditë të bukur për të dëshmuar. Sepse midis grupeve kriminale, ka edhe kontradiksione që shkojnë drejt ndarjes, para se të ndahen, ndahen hesapet. Para se të ndahen, kur krijohet krisja, një ngjarje kriminale, zoti Prenqi, kush janë personat e parë të dyshuar, se këtë dua të kuptoj. Pikërisht. Pra, kemi disa personazhe të cilët janë takuar të fundit me Enver Stafukën. Po ti referohemi videos, nuk ka nevojë për ekspert. Me një ekspertizë spektakulare në fushën e hetimit dhe zbulimit të krimit. Normalisht që personat e dyshuar do të jenë ato personat që kanë kontaktuar të fundit me ta. Njëri prej cilëve është nipi një deputeti aktual në parlamentin e Shqipërisë. Pa rëndësi ka se me ka kalidhje. Pa i deputeti ka shumë nipa. Nuk është determinues ke fakt. Këtu ka të bëj sepse sa janë të implikuar këto njerëz, nipi deputetit apo shokët e Enver Stafukës apo vetë Enver Stafuka. Unë ndoshta nuk është mirë ta përmend, po në eksperiencën time në drejtim policisë më ndodh një radhë. Edhe ishte një punonjës policie, shkum në një rast, ishte vrarë një person, një cili, personazhi botës së krimit, edhe në motivet e një këngë populore, edhe një teksti, që thuhet, edhe i tha që edhe ti ke vrarë nga një gjdo vit, pra ati që kështë vdekur, në kuptimin e saj që. Në kuptimin e kësaj që Enver Stafuka ishte futur në botën e krimit dhe një ditë të bukur do t'i vinte o nga shokt, o nga kundërshtarët, sepse ka qenë shumë i implikuar, aqë sa disponon policia shtetit. Por a duhet mbajmë përgjësi strukturët e policisë, këtë duhet mbajmë për ta zbardhur të pakten, për t'i thënë familjes që ku ndodhët trupi, i të ndjeri. Zoti Prenqi, do këthejemi sërish këtu, po më duhet të shkojmë në një mini dokumentar, ku vllai i Enver Stafukës ka vendosur të thyej heshtjen pas 7 vitesh, të flasë për dyshimet e ti, duke qënë se bëhet fjalë për një ngjarje që ka vite që ka qëndruar e pezulluar në sirtarët e policisë së shtetit dhe është rihapur vetëm së fundi. Vetëm këtë do të më kishe lejuar që ta kisha mbyll fjalin për se ndikon drejt për zdredi. E kemi thënë dhe stërthënë, në zyrtarisht në media e kemi thënë që
në disa zonat të nxehta të botës së krimit, nuk ka struktura aktive të policisë. Ne e dim se në Fushkruj dhe Nikl nuk futën strukturët e policisë. Vetëm kur shkon drejtoria e përgjithshme e policisë me forca të rënë. Pra nuk ka hetime të mirë fillta. Unë nuk di që për ngjarjen e Stafukës të ketë ecur policia e shtetit për ta zbuluar, sepse nuk ka interes për ta zbuluar. Sepse pengohet nga politika, pengohet nga kundërshtarët e Stafukës, pengohet nga të gjithë. Kështu që domthon pikërisht për këtë arsye, domthon e jetoj shqetësimin me vllajt të Stafukës, por ngjarje të tilla kriminale ose zbulohen shumë vonë, kur të jenë harruar shumë gjëra, ose nuk zbulohen fare sepse Europa është shumë e madhe. Zoti Prenqi thotë që policia ndikohet nga politika apo nga grupet kriminale për të zbardhur këtë ngjarje, e cila sikur se thash vijon të mbahet në sirtarët e policisë së shtetit, është nxjerr vetëm së fundmi, por ne duhet të shkojmë në një dokumentar ku rrëfejmë dhe dëshmojmë si u rrëmbyen Ver Stafuka dhe për çfarë dyshohet. Është një material i përgatitur nga redaksia e emisionit Në Shënjestër dhe do të rikthehemi sërish në bisedë në studio.